Amfiteatri Antik i Durrësit është futur në listën e 7 monumenteve të rrezikuara të Evropës, për të cilat po shihen mundësit konkrete për të ndaluar rënimin e mëtejshëm të tyre, fal investimit të Bankës së Këshillit të Evropës për zhvillim. Irina Subotic, zëvendës presidentja e Europa Nostra, shoqat për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe disa ekspertë të tjerë inspektuan amfiteatrin. Ajo tha se e rëndësishme për ne është bashkëpunimi dhe marrëdhëniet midis qeverisë dhe strukturave lokale në lidhje me të ardhmen e amfiteatrit. Arkeologja Lida Miraj, antare e Këshillit Europa Nostra, thotë se për të pasur të ardhme të sigur të këti monumenti me vlera, duhet si fillim mirëmbajtja strukturave ekzistuese, galerive si dhe mozaikut. Duhet fillu nga eliminimi lakështirës, duhet fillu nga largimi këtyre dherave, nga largimi i ndërtimeve abuzive. Pas takimit me ekspertët e huaj, kryetari bashkisë Durrësit Vijnë Dako, u shpreh se qeveria lokale dhe ajo qendrore do të jenë të gatshme për çdo shpronësim, si dhe zhvendosjen e dy banesave që janë afër arenës. Nëpërmjet qeverisë qendrore, do të bëjmë të mundur edhe lirimin e gjithë asaj zone nga ndërtimet të cilët janë brenda territorit të amfiteatrit, atje ku do të prishen dhe do të ndërhyjnë për të prishur dhe atje ku duhet për të dëmë shpërblyer, do të marrë përsipër qeveria. Në 5 dhjetor të këtij viti pritet të vendoset në Bruksel, nëse amfiteatri Durrësit do të përfitojë financime që lidhen me restaurimin apo vazhdimin e gërmimeve për zbulimin e plotë të tij.